Kryetari i kontrollit të planit shtetit, Zoti Bajaleska. Zoti Bajaleska, po. Kryetari, aji është më themi që bëj një punë, aji po bë punë, më thonë të edhe. I vetëmi, që fëse i ka ngellë në e opozit këti i dhenë, është vetëm kryetari i kontrollit të planit shtetit, Zoti Leskaj. Zoti Leskaj po bëj një punë shumë, mi edhe është për të lavdru. Dhe do të thotë që ka dhe institucionet, pavarë, që punojnë mënyrë të sinqertë, që punojnë me atë ndeshmërinë e vetë, si funksionarë, që këtë funksion që ka, ta bëj me ndeshmërinë dhe bëj atë detyrë që ka atë kontrolë, dhe aty ku shef parengullësi, s'ka asgjë të keqe,